Nesër më s'ka zhan, hajtë më se prit ne. Dil prap, thot. Tek nona dal prap tani unë në bysh. A me mrama s'kurrizi si rëpqim, pes veta, a ka nej pidh motë që më afrot mu tek pull? Pes veta si pidh motra, ju, a shiko sa vari ka, a. Ato si, po, ato si më tha hip makinë në bysh, që shkova hipa, se shkova ta ke shokun tim në bysh. Ke rënë pa ndjenja, më ranë mas kokë, or ti, nuk, si pash, si dhash hallë si qa ndodhi, o shok. Se si dhash hallë fara, të më ranë mas kokë, pes veta, qa m'ju ba. Burrel si shoku im xorri mbet që ka hangër bukë me mu, a kupton. E një fart mzhika ata një, po inshallah lidhet me atë mzhikën se e gjen atë mzhika ata. A kupton. Nëse. Unë kam disa shoku filani dhe shoku im, ai më prau mbes, më xorri prit, s'ka gjë. O, unë u shi motrët ta TikTokut dhe njëherë, ku dali gojnë, unë u shkërdhe motrët me bandit, me pjedh motra, unë u shi nërën e familjes ku ma kari, mu për të grushta kari, mas koke vari kari. Ah, qa kari. Për të grushta rëpqiva, pa a bi pes burra gjaj pas koke, a? A shqiptari u thënë i këtina, burra i thënë? Pak rësi ka, të shifsha motë, për që rësi e ka? Ata dha telefonin prapa, jo s'më ka dhënë telefonin, kanë morë telefonin, të s'di ka ka i telefonin. Nesër më futi karin telefonit. Nesër unë e kam një fotografi ati që uni që më ka nxjerrë në prit, për si dia qes pastaj. Dhe si jam rrët karin, e kam rujt foton që 7 muaj e kam rujt. Ju s'keni takat me rraf klajtin e kar. Jo e mra mas koke, pes vetë më shok. 20 grushta bam e bam e bam e bam. Qa më ju ba tani e bish? Vari karen. A burrni e qun ju pash zotin? A ka naj djalë nane këtu? Apo ta mbira kurve jeni? Ka naj djalë nane këtu? A? Mos beso kujt të klajt. Po më xorri shoku im prit mor vlla. Kemi 3 vjet që ha bukë me të. Kam 3 vjet që e njoh. Për kokë të nanës, kam 3 vjet, më kam besim të ai. Qa mi bo tani? Po s'ma ka bo bandit, jo kara, mos kujtoni se ma ka bo bandit, jo kara, e ka bo tjetër kushter, e ka bo milionera kanë bo, se ka bo banditi. Kam tre vjet që ha buk me atë tjetrin, kam tre vjet që respektohem me ata, se prisja nga ai, për shumë mirë ma bani. Se thot ki? Të kam pa une, kanë arë shumë keq të. Të kanë arë shumë keq të. Pa, pa, e shiko dëmtim, na. Më kanë mytë dëmtim, shife? Më kanë qa mas koke. Unë sa më kanë gjytë mas koke, pidh motrët të re. Kam 30 vjet, thot. Po se prisja më vlla, se ai burreqin e kam pas shok, o bish. Kujt prisja më prej atij? Se prisja nga... Ha, ma figurë. Ha. Që bën? Hiqem këtë një pesë veta mas koke. Pse? Po pse? Unë shkoj dhe ish për dy, po s'ma ktheve. Po më thirri njëri në telefon, a e ma me të çunat me Benz atë natë që ishim ne? Po. Ju pi gaz? Po. Ato çunat më thirrën prapë sot, bish unë dola ta ke atone, erdhën katër tjerë, ke pru katër veta tjera i, më kishin mrujtën për mrapa mu atone, erdhën më gjytën me një arsye aty me një vend. Mhm. Mm më gjytën mas koke, si pash fare, se unë isha në live, o bish, o si pash fare. Rulla, pse, mos bje pre njerëzve. Po më xorri shoku im, mërti, edhe ti mos e më thirrish në prit, a më thirrë në telefon ti? Jo, të mora në telefon se Ore, a tash di se aty në mora live ti sot se e pa më thash thirr në telefon, në se o hajde linjë ti të në merrje orën në tonë. telefon, po s'ma hape. Ore, a më thirr ti mu në telefon, hajde në orën tonë. Po, A më nxjerr prit ti mu? po. Kështu më nxorën prit. Mori shoku im, tha dil pak ke, ke ajo, në tha se të pim në i gjamë, tha mu. Unë dola, ato më goditën, vari kajë, më ndjekën për A, prapa. ka vra, po. Vaj, vaj më kajë, më burë, se shira, tha, ma jam, ma bet lodrë, më burë. Nuk isha fisha spata si pash fare. Po, hajde mos e vrim atje në burr. Qa? Rëndësi ka që je mirë, vëlla. Pa më shef ti se kam në i shenë në i gjamë, kam Je, gjithë pas nuk koke, e je para gjë, syve. Po them që rëndësi ka që je mirë, o burr, vetëm Po mos to fare jam beso më shumë burr, ma njerëzve. Ma be gjyti mas koke, dava pidh motrash Londrës, si qinë motrat e veta shpi bari. Po, Unë qa ti bëj kur më vjen Vetëm njëri mos përballë dhe më vjen besim turp, njerëzve. do të më vra vetën. Verilisht. Jo, unë thash shapate se po të shkoja tash në live e thash që po dëgjoja që të kanë qelluar e thash dal futem një sekondësh. Po, më, më kanë qëlluar mas koke. A, ma mbje mas koke ti mu, si të vike ti unë. Po ja, plak tash i Ora, po më thash bjerë, po hajde të te me pyetje, mua, ma bjerë unë kur dihet ti se të mua, kam a më bjerë. Are po i thash dikujt hajde se të pres, nuk e pres dot më bes. Po, ore, di që se pret në bes ti, po më kur më thu hajde filan vend dhe unë vi, a më shet pesë veta ti mu. Po unë nuk e bëj kurrë për veten time. Ore, sikur ta bësh, më vlla, a më pret, a Po- quhet e preme në bes, dhe me thënë, a Po e quhet prem i më radhë bes mas... quhet, po them që unë nuk e bëj për veten time. E kupton tash. Ai më kaj, ashtë se më që ti bëj spatave, pa grushtave këtina mas koke. Are më lësht, kryshet dysha. Po qa si ba dit pidh mota si këto rëpqimat e TikTokut? A ka naj pidh motër me më thirrë mu tek pull? Rri serioz, mos shaj. Ba ba, serioz rri. Ej, stop ti, ja. Se u pajtova dhe me atë shokun mbrëm edhe Rje mos qa kur t'jemi bashkë, burr, pastaj kur t'jesh vetëm këputja bëj qa duosh ti. Me ka shoku pajtove më bërë. U pajtova me atë shokun tim që më kishte bërë Po s'pu kam me aton, s'pu të formë aton më valla, se lidhe Jo, ka po me them, të punë. them unë që u pajtova, them po muhabet jesh që mos shaj kur t'jesh me mua, apo që se do. Po s'pun kam me Si shajt shok, aton unë më ta valla, kërkoj se si si shajt, shok. se kam shajt në herën aton që thu ti më birë. Po bro, mo, jo më jo edhe këta të tjerët, mos i përmenda burri. Do tjerë ti ushqin motrat një për një, ajo Po, është ti rje ushqin në burri familje. dhe të tash Po i ne të jemi re për qejf, nuk këtu të nuk e- pesë veta, pesë veta me të grushta, me të dur të shia mas koke vari karin, el ma e burra e quti? Po unë nuk i quaj burrë tash që se vin pesë veta, po muhabet Po jesh që sha, po vdek nonës këm pa kur në herë një njëtën tim unë, mu pesë e Jesh lashtë që vari lesh të burrë tash i ndodhi që ndodhi më vonë pastaj plasko o bëj çfarë duash ti e kupton. S'ka ndodhur asnjë gjë, çka ka ndodhur? Kanë ardhur pesë rrëpqima, kanë ndjek për mrapa, unë s'kam pa gjë, kam qenë live TikTok, kanë gjujt mas koke, kanë hik me vrap, kaq kam pa unë. Pesë veta kanë qenë. Prandaj po të them që mos Mu më nxorri shoku im burrer, si ama me në që pija gaz me to që dole me atë bencin. Po po, mbaj mend Ai më nxorri në prit mu, mori në telefon tha dil, dil tha të pim në i gjam, tha mu, unë dola. Po mirë vëlla. Ma tash. bet mirë ka greqë, thot, ma bet ma lokësh më burr, ma lokut pret mbes e bish. Ma lokut pret mbes në hangër bukë e bish. Mirë ka geri. Shyqyr ke shpëtuar mirë vari kari, mos e rroj. A si gjë më s'ka më thjesht kanë ra mas Prandaj po kokë, a them, si gjë ke s'ka. shpëtuar mirë, okay, s'ka nuk e shenja. Po qa shenjë është karu, thënë Nuk kanë e godit mas shenja mos kokës, e kanë rroj ra këtër. karin o vëlla. Pse po Thjesht ti kanë godit mas kokës, dhe si kanë pas një, se qa ndodhi o birë. Unë e kisha pisha, Nuk ta e pisha. shenja vari lësht. S'ka mas i shenjë më vëlla, unë tham mas kokë Prandaj më po godit. them se që s'ka shenja. shenja janë rregull. o burr. Qa shenjë është kari kam, vëlla, unë tham kanë godit mas koke. Po bro, po jo, jo, se dëgjova, dëgjova, unë na që po të dëgjoja këtu e thash, dale thash vetëm 2 sekonda thash kot Po që më burë se s'ka si gjë, vari kari, ma bet, ma bet vari kari më Jo, burë. koka, nuk thot kladim gjunin a koka, plak. Ha? Po, mos e, jo po se thot njëri këtu më gjuni na kokë. Pa, pa, a më gjove mu të bërtit? Gjuni na koka. A më gjove mu të bërtit kur gjushin ato më glushta pesë veta, a më gjove mu të bërtit? Si ngatërroni gjërat. Pa pse ku ku bërtas unë më vlla, ma bëjt barikare. Po, ma bëjt Kur është disa shqiptar të ligët që janë. Bre, burrat nuk bërtasin o burra, kupton? Burrat rrinë aty, hanë atë, po qoftë se vin 5-6 veta, hanë atë dajakun, e shëndetet mira, po të vran, të vran vari lesh, po s'vran, shpëtove, shëndosh shyqyr Po Zotit. për ha mër burrë për lekë kanë ba mër Do burrë. bërtasësh, do bërtasësh si vari kart. Për për famë për lekë kanë ba mër burrë. Ne për shembull jemi fëmijë apo është fëmijë ky apo dikush tjetër. Një njeri që Ore dol o Almaja, Almaja kam 5 muaj që rri jashtë më vlla, ke pa naj burr ti që të mbje ditën ose naj burr që mos e nxjerrë në prit Jo, mu. më nuk kam që të parë mbje njeri, po kush. prandaj po të them, e kupton se Ore ata Tash merr mene që se ka naj pidh motër po se nxorrën prit mu me mra mu ballë për ballë. Ka naj pidh motër? nuk ka. Ma gjiro vlla, fshin kupton? Londër ti mu, që mu më del ballë për ballë dhe nuk e nxjerr në prit. Unë dal në prit të dola se mori shoku im. ore. E po në ata ruhu, vlla. Ha? Në këta persona duhet ruhesh. Po shoku im mër vlla, si me nxjerr tjera, E kam po 3 vjet shoku, shokë, shoku, 4 po vjet. s'është se është Elma juaj apo është ndonjë dikush tjetër, e kupton? Po e Duhet kam 4, 3 vjet e gjysë shokër e kam, ka dhënë bukër, tash ka që pru rroba, s'ka ja qenë. ça të bëri ai. Ha? Ja ça të bëri sot ai. Po qa ti bëj unë tani? E po ja, prandaj po të them që ruhu. Shoku im nxorrin prit mër burr, qa mi bë tani? Po ai të nxjerr prit, se kush do të nxjerr prit? Njeri që ta di vlla, apo unë që të them, hajde këtu të them se do të presë. Pa e më kajna, as pa- Do të pres. As patën atë cita kështu më me hedhë ty, po plesi kaj për grushta mas koke, vaj. Grushta mos e rruj karin fare. bra. A Ma grushta bëj ishin? Grushta... Ha? Grushta ishin. Grushta mas koke mër dha, po Mos e them. rruj karin. Po vdek nana mas koke më kanë gjujtë, pa shakuranin, s'më thirri kush Prandaj mua. them mos e rruj karin, them vari lesh se grushta të gjithë kemi ngrënë, të gjithë s'ka njeri Bra që mas mos kem koke, ngrënë vlla, ndonjë nuk i grusht. dhash hase me qa Edhe këta i thonë që jo, po nuk kemi Jo, ngrënë kur kam kurrë pa vetën grushta, në tokë, rrotë o, motra nuk e pash gënjej. me shamran, vetëm kur kam pa vetën në tokë, shok. Po vlla, dëgjoj që këtu, grushta kemi ngrënë të gjithë, edhe qofse del a njëri këtu e thotë që jo, po unë nuk kam ngrënë asnjëherë një grusht apo më the, thash gënjen rëp. A më gjove me resi ka, më gjove të bërtit Almajo? Edhe më Jo. tha ki Viktor Doda rëp të motrat, më tha ki bë kujdes. Po, Nese, më ram 5 veta mas kokë Almajo, që mi bë tani? Unë isha live, më thirri E shoku qa im me në telefon, bë, tha hajt pim ne, hajt pim ne i gjam, tha mu unë dola, këto ishin më ndjek për mrapa. Po ti që më shave Qa mua, thot ki ti për që zak- më shave me pith, ti që më Qa me shave mua, bërtit ti re në Po, tokë, sot, Tyson. qa me bër... ti që më shave mua, ti që fsha motrën mu në pith, po unë s'të shava të që fsha rëp, se s'po shaj njeri këtu e nuk po gazmoj njeri. Të O që Gjiku fsha s'ka faj, motrën thot mu kanë qenë rri me shumë, thot. Bravo Gjiku, shifsha fara fisin o Gjiku. Gazmoj unë, që Ka fsha motrën strafisin, në qatë pith, ma dera s'po gazmoj shtëpi. njeri. E me S'po sha pagesë, me gruan 5 në veta, si pith. të bandit rëpshimin, sjell. Unë s'po shaj njeri këtu, po i them, jemi live bas, mos shaj njeri, kaq. Ti tash më shan mua, të qifsha motrën mu në pith. Qa të të them unë tash? Të them më fal, grua mu vrimet pithit. Po qose ke, qose s'ke dashnoren, po se qa të Po them. ti mërë karin pjesër. E ja marrë se ishte një motër shim aty, po më shante, e kupton, pa, po pik një lidhje, se unë si kam bërë gjë. Se s'po shaja, s'po bëj, po flas ta mund. Ma betuar kashësh më bërë Pes rëpshima, pes rëpshima, më thirrën hajde pim kafe, një rëpshim më thirri hajde pim kafe, më zorin prit. Qa shim rëp në pjesër. Qa shim matë për aman. Po mos e rroj karja. Ma baba i kashtësh është, më gjyrë rëp, më gjyrë shqiptari mas koke veç në Londër kam pa. Tek nana kam therë mbi 22 veta në burgje, për kokë nanës që kam kthy me fytyrë, jo kam fut thikën. Ju kam kthy me fytyrë, jo kam shqy fytyrën. Po mos e Unë rroj tek nana që kam karin. gjytë kytë mas kokës që këto rëpshimet. Sidomos 5 veta një herë. Tek nana kur, krajt kur dikush e njeh, kur s'kam gjytë 5 veta. Albania. Alo, brother. Në moment. Po vlla, unë i rryk në qoftë nuk i bie, unë dal vetëm tek pull gjithmonë, nuk i kam rënë një rryk në qafë deri më sot, Five people edhe nuk i kam frikë njeriu, dal vetëm, because kjo se gaboj, po, Noi. Po gaboj them, unë kam gabuar. Vjekse tani. Derisa unë nuk gaboj edhe nuk bëj gabime, nuk i kam frikë njeriu, ta kupton? Kjo se vjen një njeri këtu me një adresë falso. Edhe më shan e më bën normal se edhe unë pastaj ja pus një të qarë, kupton? Pesë pi dhe Njeriu këtu nuk i bjem qafë, si kam rënë kurrë në qafë asnjëherë. Vete për asgona, I kam vetëm të ndal, vetëm të dal. Njerëzit e dinë se ku jam. Kupton, unë nuk i bjem njeriu në qafë kurrë. Ta se shirë është maj me 12 grushta, erdhi shteti, hajde në spital. Ai ka Po, janë ca motërqima i shenë me adresa falsa, po s'kam qa të bëj. A kupton, hajde një, më takoni, hyj e dini ku jam unë. Unë njeri në Po, qafë se si ti bie, s'ta i afrohet fort kush nuk se ti jam, është- nuk them se jam i fort. Po ti s'ta afrohet kush se ti njeri në ushqim, qafë nuk i vota, bie ti kot më në kot, po, ama po zaj, merr dhe më thej që presin bes, jo andej po shokoj, këte më ke telefon, marri borxh kanë se më ke borxh. sha, po, po ta A, shkërdhej kupton. motrën. Kjo se më bie në qafë pa të bërë gjë. Mu mori shoku im se prisja nga ai, mori shoku im telefon, tha, Mu më dori shoku im, burri dhe bri, më diri, më dori më pritaj Are maj. pianes, sot kjo. O, pianes, pianes. Je ka karë, se unë. Tjerë si mua ti do ishe. A, gjonal maja. Alloj. Mu më dori shoku im prit më burri. Qa mi bo shoku ti bune? Po s'ke më qa mi bësh një lloj si the ti, me të pru unë këtu e me të Po përmbes. normal, o si me më pru ti mati, ose me marrë ti Me në të qafë, thënë unë tha. hajde, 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 me të marrë makinë, vari leshte, me të përmbes, vari karit. Tha, S'ke se qa ti bësh këti lloj muhabeti. rë. A kupton? Mra mas kokë 5 vete, për kokë tonë se prita fare. Ore vlla, ti shyqyr që je shpëtuar mirë. Po, më qa me fitër mirë, mund të mësin hanxaret e gryshat e këtine rëpsima. Pa A mos më e shef ti rroj mund të- karin rëp të motra dhe hajde dil në ditë na ndoshta më thoni për qejf të karit. A me do t'jesh majë si jam nga ato tipa që përtas une, si përtasi këto tjerët? Po, gjë që këtu, jo ti, po edhe unë nuk kam bërtitur ndonjëherë, jo 10 veta, po edhe 20 veta të jenë, vrim, edhe unë nuk ja bëj, oh, apo ti ki me vrap si laskar, vrim, o vlla. Që thot këtë tjeti? A kupton, vrim, Je o pa vlla, dhe aty në vend, unë, oh, nuk ja bëj. Që ishim përgatit çdo moment, thot. Po jo më më thirri shoku im, or që kam shok ngushtë, kam 3 vjet që hapi me tarë për kokë nane, se kam prej Borrelli, kam 3 vjet, ja t'ja u shes fotën pastaj, Dil, filloj ka kanë telefoni që ja kam Antonis. fotën që një vit ja kam telefon. Kam 3 vjet që e Okej, njoh. vlla, unë Northampton jam, vetëm jam për ditë jam, hajde dhe më bjerë më qafë, më thuaj o vlla që më ke rënë në qafë, për ditë jam këtu vërdall jam, më thuaj Ore, më vlla, zorë më ke shoku im rënë i në ngushtë, qafë, o Almajo. edhe pastaj po je i A më fort gjen pritje, bjem, o Almajo, vlla, marrë këtë, kupton, jam unë dash nuk me i am bie gjen njeriu për kot në Sa qafë. herë ka marrë këtë, më dash ta kishe nxjerrë Jo në më jo prit se më mu. thot njeri këtu, hajde dil në Northampton, Po ti hajde o marr Klajt, karin këtina, dhe 6 muaj jo. hajde Me një marrë ditë ti në Northampton telefon dalim mu, për me qejf të dardhën karit. ty, jam nxjerr në prita se më nxjerr për shembull. Me dash Po ti. s'të kam nxjerr ndonjëherë edhe nuk të nxjerr Ore kurrë. se më ke nxjerr, po a më nxjerr me dash? Ore, gjë që këtu, edhe të m'japin thash 1 milion euro, O, Nuk e bëj. subhanallah, ai të më kuptu që janë të thënë apo jo, me dash ti, me dash. A të vi nuk unë sa e e merr bëj telefon ti, hajde unë o plak. personalisht. Me dash e bëj, po nuk dua unë ta, nuk e bëj dot atë gjë se se kam në fis edhe A vi në unë në më mëson farë ti mu me se e hajde, bë atë gjë. më mëson ti se hajde këtu në, a vi unë. Por e vin direkt me të thënë hajde. Po, a mund është ti më mprem mbes për shembull ta zëm, ta Të zëm pres sikur rob da, dhe a mund- motrën të bes, po mua bëj se unë nuk e bëj. A kupton, unë nuk e bëj. Ta kam thënë 1 milion herë që unë edhe me dhënë lekun e dynjas me më ofru, unë nuk e bëj dot, se nuk e pres dot një shok në bes apo Se një pra ti- njeri ti në bes si se je- hedh ti si vetën nga- time. Ti si je nga veriu më shok, ti je nga jugu më Por edhe veten time është një lloj sikur unë vite ty dhe ti të më presësh mbes mbes më burr, vetëm veriu s'ka besë e fe o shok. E kupton, nuk se bëj dot. Motrën e vet e shin për famë bir. Pa e kam deklaru mu se 15 vjet burg për ne o kam shi motrën kam lanë kokën e për zgarë. Nuk pres njërin besë, unë s'kam prerë njërin besë deri më sot e nuk pres njërin besë kurrë. Po ti që na shan hajde, na ha bolet që të dyve, kur të vi Klajdi këtu në Northampton, do dalim të dy neve. Si gja thot ki për, fam, për familje, të pret në besë gjithkush, Vaj maj, rëp të mos e s'pret kush në besë bish, ai qa burr jo, thotë. Jo më jo, se thot njëri këtu që do t'u ashu, do t'u kape, do t'u rrafe, do t'u bëj. Hajde na harro të shkojnë të dyve. Mu ka po pre shoku im besë, nuk më keni pre ju mu në besë, shok, mu ka pre shoku im i ngushtë. Të pres na hëna, hajde rëp të motrat. Unë kam, që se kam pas besim, kam pas kaj burrel, si ja kupton. Kështu që bravo i qoftë atij që më shiti mu për i copë kokainë më shiti. Ose për 2-3 mijë euro. Hajde kur të doj trapi, e, dalim për qejf të karit edhe po që se na bie njëri më qaf, pastaj dim ne se si Jo, si që ti prit, Allah, më thirri shoku im telefon, nere. Qa ishe ti prit, më thirri shoku im telefon. Tha, hajtë pim një gjanë, tha. Elmajo është ulë s'po i kokar. Qa ishe të prit, unë? Mu më thirri shoku im telefon, nere. Besi kari, mu. Zhuls, Elmajo Zhuls, po Zhuls jam vari lesht. Si i thoni juve? Keni drejtë. Unë njeri nuk kam ngacmuar edhe nuk ngacmoj, kështu që juve keni drejtë jeni të fortë që të tërë. Baj më kaj, ma bet, ma bet. Do prish punët e mia për përvari karsat që s'kan që s'kan 10 lekë. Unë kam 20 restorante o kara. 30 makina që ja falas. 40 dyqane që ja falas. Ik njëre kara, mos u merrni me. Ma bet vari karsës, me gjithë rëp 5 vete mas koke, vari kare. Më fole qifsha rëp, fole, jo Klajt Kurti, ke shajt filanin, po po të bim në aty dhe rëp, se dhe shnet, bim, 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 mare puna, e, vari kare, të në dhune, bravo të qatë. Po je mas koke si rëp shina, një një me vrasë si pje mantra. Dale më vlla të lexojmë në koment që na shajnë këta. Po gjemër edhe 50 restorante Selmaj si afrohet kur Selmaj u shi motrat në pjedhër të le, Elmaj. Në emër të kujt gjujtën, as në emër të kujt, por as kam pas tim, kanë gjujtë mas kurrizës, kam pas tim, më shok. Kështu që ne jemi fis djemsh, nuk kemi motra nëpër fisa, kështu që vetëm karin mund hani, të fort nuk po themi po se jemi. Karin mu se ka video, mirati i 5 veta dhe një... hani vetëm Mirati i 4 veta dhe një me bo video, por një po, po që se na bie njëri më qafë, Dim edhe ne që të të dim edhe neve që të si i thon të bëjmë gabime dhe të djegim veten tonë e të rrim siç ka ndenjur shumë shumica e njerëzve në 30 në burg e vari karnë si të gjithë ma vetë jesh që që se jepi se me A më shef në shenjë në majo? E vëlla. A më shef në shenjë? Po, se shof shumë. Kanë ra mas koke, o shok, më kanë ra për ballë mu, më kanë ra mas koke. Ore vlla, kjo që këtu ti ke shpëtuar mirë, bravo të qoftë, okej. S'po them gjë unë, vlla, edhe për veten time unë s'po, po këta, këta kanë kështu jo, po do të rrafim, jo do të bëjmë. Po ik një vlla, se unë s'po ngacmoj njerëz. Unë vetëm dal. Se që në ju se s'kam unë, nuk bëj dot shokun e nuk dal dot me njerëz unë. Unë s'dua të pliksem vetë me njerëz, o budalloj. S'dua më vëlla. A kupton? Nuk dua të pliksem vetë me njerëz. Rri vetëm aty. U shi motrën tanë shqiptarëve që janë këtu në Londër që kanë marrë pjesë në këtë në këtë histori, u shifsha familje më të fortit të Londrës, më të fortit të Shqipërisë. Ja u kam shi motrën. Më rraftën mu dy herë. Unë jam rraf dy herë për 15 për gjithë jetën time. 550 rrafje kam, ja u kam shi motrën nga i pari deri ke i fundit. Ora pshima, ju bini 5 vetë, unë i bi më të fortit të Shqipërisë tek pull, o kara, vdek nana. Vdek nana e kam ra më të fortit të Shqipërisë, i kam ra tek pull, vdek nana, kurse ju të bini 5 veta. A është burra jeni ju? E ty të... Kaq, marrja është për ju, nuk e për mu. O vlla, gjë Unë s'pash asnjë, unë isha live të po ma bet me ju. Nuk ngacmoj njeri, nuk i bie njeriut në qafë. Edhe qofse Mos e dikush kujto po se se kalu me ngacmon, qofë, edhe unë di të Qa veproj, po po kujto unë? Unë qa mi bëne atë citi, mendoj dy gjëra, A e grushtave kupton? mas koke, Mendoj o dy ti, gjëra më shumë, tropojan, e ta kupton? shqipsha, Është shumë ta e shqipsha lehtë për para shembull ti fisin me tropojnë, nxjerr puc ndibëm, me sta mund, nxjerr shkodër, ku ta llastiqet kesh, edhe me para qëllu fisin dikë ta me shqipsha. llastiqe, edhe Ku me ta kesh ta i bë shqipsha një para fisin. me i Ba nxjerr di një ka sy motër apo po e prostitutja di shqip unë edhe të shqip pastaj të do hash Kosova. prap ti, kështu që rrini e vlla. Unë s'ka s'ma njeri fare. Ba ditje ka fis, ka motrën kurvja shqip të Kosova, tani ju thoni vari kanë. Të s'rata Rri, rri, mos sha, o, Klajda, mos sha, se banditin për zotin e, e kam takuar edhe nuk ka lezet që ta shash në sy. Unë ja shkërdhe botrën banditit, Mos e e, vajo, mos bëj, e, mos, kush po e që pa se më ke banditin, shok, dhe rëp, kush e mos sha ka njerëz në ata banditin. që njohim, mos bëj gabim. Rri, Pa kur ti je ata vetëm qiva pastaj që bëj çfarë mbiten duhet, pesë po kur veta je si me mua si mos piçka. sha njerëz se s'ka Vdek lezet. nana, ato pesë veta që i pash makinë, vdek nana, asnjëri prej atyne ballë për ballë mu, personalisht tek e tek, asnjëri nuk më flet. Vdek Po nana, mirë, je ti më mos mra sha mua. njerëz. o, po.